Donetsk Airport in Eastern Ukraine. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian kanë shprehur ushqimin pas informacioneve mbi përforcimin dhe armatim të separatistëve në lindjen të Ukrainës. Luftimet për përreth qytetit të Donetsk i ditën e dielu shoqëruan me një bombardim artilleri gjatë natës, duke tronditur dhan pushimin e brisht. Monitoruesit e gazetarëve raportojnë për praninë e mjeteve ushtarake të pasigluara dhe lufte të arë pranë qytetit. Rusia mohon zërat se ka furnizuar rebelë separatist. Shefja e re diplomacis e diplomacisë së Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, ka deklaruar se raportet e fundit ishin shqetësuese të dhenat më të fundit nga osobej që merë dhe me mbiqyri e situatës në Ukrajin, kanë konfirmuar për pranin e mjetëve ushtarake, tankeve dhe armatimit të rëndë në zonat e mbajtura nga separatistët si një zhvillim shumë shqetsues. Shtëpje Bart ka bërme dje se shdo levizin nga rebelet prorus për të marrë më shumë teritor të të shkatronte, anë përshimin e vendosur në Minsk. Ne imi të shumë shqetsuar në bint e si e luftimeve në lindit të Ukrajinë, si janë dhe shumë raportime dhe se Rusia ka mbështetur dhe ka furnizuar separatistët duke zhvendosur pajisit të në linjën e konfliktit ka njëftuar zë dënësi organizatës së kombëve dë bashkura. Më shumë se 4.000 njëres kanë vdekur deri në ndërprerin e luftimeve në muajnë pril.